Mungesa e vrojtuesve të plazhit është një problematik bashkëshoqëruese e çdo sezoni veror. Instruktoria Federatës Shqiptare Vrojtuesit e Plazhit dhe Shpëtimit në Ujë, e jo në Kaltani, thotë se procesi regjistrimeve për të pajisur me certifikatën për kace ka nisur që në muajin maj, ndërsa praktika në qershor, duke në vizuar se aktualisht janë pezulluar trajnimet për vrojtues plazhi si pasojë e mungesës së regjistrimeve. Trajnimet i kemi nisur që në muajin maj, regjistrimet dhe proceset praktike kemi nisur në muajin qershor. Deri tani janë bërë gati 4 grupe me provime. Dhe ne presim akoma nga qyteti Durrës të kenë vrojtues plazhi, por akoma është një proces i vakët. Për momentin i kemi pezulluar se nuk ka regjistrime. Ndërkohë, instruktoria Kaltani saktëson se të gjithë ata që kanë ndjekur kurset për të pajisur me certifikatën që jep të drejtën e punësimit sezonal si vrojtues plazhi, janë sjellë nga subjektet private. 40 është numri aktual i tyre që janë nënshtruar këtyre trajnimeve. Atëherë çunat që kanë ardhur kanë zhvilluar kursin, e kanë sjellë vetë subjektet private për të licencuar dhe nuk ka asnjë djalë ose vajzë që të ketë ardhur për të bërë kurse për vetë punësim. Secili ka ardhur nga subjektet private për katse. Trajnuesja tregon se ka pasur raste konkrete kur këta vrojtues plazhi kanë dhënë ndihmën e parë për pushuesit duke i shpëtuar edhe jetën. Për pjesët e grupeve që kemi licencuar dhe kemi trajnuar, kemi pas raste në si Gjiri Lalzi, si sektori Rinia, si plazhi madh në Durrës dhe është dhënë ndihmë parë, përveç rasteve kur kanë pasur njerëz në moshë kanë mësuar atak kardiak. 24 është numri i kullave të vrojtimit për gjatë vijës brengtetare të Durrësit, por megjithëse jemi në kulmin e sezonit turistik, në shumicën prej tyre vjet re mungesa e vrojtuesve, duke vënë në rrezik jetën e pushuesve në plazh.